Do të bëjmë tani rekrutimin e lojës shtrak. Kemi një mbares këtu, dhe kjo është mbaresa me të cilën ju duhet na sillni sa më shumë fjalë të mundni. Do të mendoni për fjalë të ndryshme që mbarojnë kështu, nëse mbarojnë me një e nga mbrapa, me një ë nga mbrapa, s'ka problem. Mos e vrisni mendin, dërgoni gjithsesi atë ën do ta ham kësaj radhe. Do bëjmë një syqorë, një veshur. Po. Kështu që kështu funksionon kjo lojë, është kështu. Një dëgjon, një vesh e ka shur, edhe ën nuk i dëgjon. Pra, duam për 1 minutë tani fjalë që mbarojnë me ek. Ekmek. Umek e tje, umane. Ekmek. Shumë brisir. Ah, sa kisha dëgjuar. Makadaif, po. Shumë mirë. E pranoj, e pranoj. Atere, dërgoni në 069-442-883, blidhini fjalet njerë, shkruajni një mesazh të vetëm, dhe në fund dërgojni. Po, digjoni, ka filluar kohën. Ka filluar kohën. Kjo është koha juaj, kështu që me dy për jush, ata që dërgojnë më shumë fjalë me këtë mbarresën. Ek. Luaj me ne më pas në Tiko Tako. Burek. Dhe fitojnë 3 muaj të abonimit në aplikacionin Digitalb. Shka kapitalet, më dhaja, Digitalb. Ti nuk shkruaj dhe më. Shkruaj Digitalb. Am dimoni do të regjet, zirin dhe Digitalb në televizion. Ok. Ja, erdi njeri ka shkruaj Digitalb. Jemi në Digitalb. Po pyre ku mu merdi i pari. Normale, brek. Êshtë një peshk, që e levrek. Po po të pysnë. Levrek. Eglin dhe Julin, qëfar fjallet do i vinte e para me brek. Sakt, s'ke fituar asgjë. Po, shikom. Tani u kujtohet. Mbaroi. Urime, të gjithë jush ja dolet të dërgoni sa më shumë fjalë. Ç'është ajo? Okej, shumë mirë, po vin ata dy për jush, pra do të duajnë me ne pak më vonë dhe kaq për tani. Dhe tani do të takojmë konkurrentët tan për lojën Tiko Tako. Dhe tani Tiko Tiko Tako. Ata janë Aureli në Tiranë dhe Mezaj në Tiranë. Tiranë gjithashtu. Mezaj është femër, është një vajzë. Është po. Si kisha dëgjuar këtë emër më parë? Si ndihet më kujdes të bëj një f ose m në klapa që ne ta dimë nëse është një vajzë apo një djalë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ti je Aureli? Po, Aureli, po. Po Mezaj ku është? Po, mirëmëngjes. Ja, ku është edhe Mezaj? Mezaj, mirëmëngjes. Të lutem na shpjego pak të emrin tënd, se shumë interesante dhe i padëgjuar. Po, po kur shkruhet emri im, Mezaja. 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 Është Mezaj. Gabuam në shqiptim. Është Mezaj. Okej. Mezaj. E kush ta ka vendosur? Ka një histori? Ka një kuptim? Emri i gjyqës. Është emri tjetër. Ne ka të trashëguar. Okay. Mezaj mos i afër një televizor apo radioje. Po, interferon një gjë aty. Jo. Jo. Okej, ndoshta ulë lipas. Mos i afër një furnellë, jo, s'ka lidhje. Jam jashtë fare. Është jashtë. Shumë mirë. Shumë mirë. Atëherë. Flas me Aureli një çikse. Aureli ti tham vetëm mirëmëngjes dhe. Po, fortim Aureli, bëj çik mohabet. Aurel. Ke pak kështu se ke emrin interesant. Jo, mirëmëngjes edhe një herë do thoja. Na thoj ndonjë gjë për veten. Mirëmëngjes. Çfarë do na thuash? Sapo kam mbritur në punë. Që është kritë është në trafik sot. Oke, okay, vion pëtja tjetër, qëfar punon? Punoj IT. Oh, IT. Profesion, gëgjaj. Tani, Aurel, mos mërzit që ne nuk thamë se emri jot është interesant. Është shumë interesant. Për vetë faktin që emrin tënd në teritorin e Shqipëris e kanë 3277 persona. Ndërsa Mezaji e kanë 3278, sa po lini një Aurel. Lini një Aurel tjetër. Çdo ditë lini një Aurel i ri. Çdo minutë. Aurel mos na vëres. Okej. Po shiko, emri Aurel nuk përdoret vetëm këtu, është emër romak i lashtë, Marcus Aurelius, po, ishin është emër shumë i bukur. Territorius, Territorius. Përgatitni territorin tuaj se do luani tani që të dy. Është beteja e Aurelit me Mezain sot në Tiko Tako. Vjeni shpatë. Bëni gati. Do të fillojmë me Mezain. Mezai do të fillojmë me ty për shkak se je vajzë dhe të respektojmë për këtë arsye. Ke zgjedhjen 1 ose zgjedhjen 2 si mbaresa, këdo? Dyshin. Shumë mirë. Të lumtë. Dyshin për Mezain, do të jenë fjalë, ju mund të luani bashkë me ne, do të jenë fjalë që mbarojnë, ke 60 sekonda për të dhënë sa më shumë fjalë që mbarojnë me ti. Jepi. Me ti. T i. T. Ti. Po, si titi. Parti. Bravo. Kuti. Kuti.
ke vështirë. Ecme zej. Kur dikush ikën nga burgu. A ti. Jepi me zej. 3. Kullupi është, jo, s'ka. Jo, është pi. Letër C. Letër C. Jo, është me si. Nuk është letër tip, me ti. Është letër tip. Për shembull, kullu pastër ti. Pastër ti. Okej. Pastër ti. Jepi edhe pakë. Jepi se s'ke kohë. Kullu, kullu. Zbraz. Kullupi. Zbraz. Zbraz ti. Zbraz ti. Bravo Blendi. Ecme zej. Me zai. Pes, okay. Edhe ti quhet. E humbi. Edhe ti, po, po. Se ke humbur, se ke humbur, një sekond. Të mund ta humbas Aurelit. Nuk i di. Nuk kemi shumë. Nuk i di. Nuk i di. Aurel. Po. Lexon një çik? Po, lexojmë patjetër. Shumë mirë. Portale. Sepse edhe të vinë më shumë fjalë pastaj, po. Shikojmë se çfarë është mbaresa që të ka mbetur ti, ti ke numrin 1 dhe numri 1 është fjalë që mbarojnë me IA. IA. IA, dyzanore. IA. GIA. 60 sekonda. Tatia, shtëpia. DJ, sekonda. Tatia, shtëpia, tratia, 3. Kutia. Kutia. Tatia. Kush? Tatia. Chatia, chatia. Chatia, nuk dëgjosh mirë. Chasia. Chasia. Chasia, sa çfarë të tha? Po, okay. Duke sikur po thuat të njëjtin fjalë. Fëmia. Fëmia. Është me j, është fëmia. Jo, gabim, 5 deri tani. Si? Cila? Padia. Padia. Bukur shumë. 6. Lajmi të spakut. Gurabia. Po. Kam vëshim që është me j. Gurabia. Është gurabia apo gurabia? Tepsia. Tepsia, bravo. Ishte gurabia. Tepsia. Ufia. Po e the një herë tani. Jo me hile, Aurel. Si u kokolimi të vetë? Ufia. Si? Kutia dhe kusia. Kusia, kusia, kusia. Po, kusia po atë. S. Si zjarpri. Mjafton se kalova pesë. Mjafton, bravo. Sa e zgjuar. U vetë shpall fituar. Mërzia, mërzia. Mjafton. Pazërtia, ikte. Okej, Aureli ka fituar sot. Fitoj Aureli. Si më lehtë për Aurelin. Me Zai më vjen keq, pa Aureli të mundi. Me Zai gjithsesi ti morë më shumë komplimente sot. Aureli mori fitoren. Nga 1-10, sa u mërzite me Zai? Pak. Mirë shumë. Me një që unë të rinjë, marë pjesë prapë. Do marrësh pra. Shumë mirë. Okej, okay, super, super. Të presim të hënën. Të falenderojmë shumë dhe ishe shumë sportive gjithsesi. Ndërkohë Aurel ti ke fituar 3 muaj të abonimit në aplikacionin Digitalb, kështu që do të bëhen të tua programacionet e Digitalbit në të gjithë atë gamën e gjerë të tyre, ndeshjet, gjithashtu filmat, serialet që mund të shikosh në çdo kohë në VOD dhe sigurisht edhe transmetimet e të gjithë kanaleve që janë pjesë e paketës. Që mund të ndalosh ditën e mbarë. Kalofshi bukur. Faleminderit. Faleminderit. Deri